Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Të gjitha falënderimet, lavdërimet, adhurimet i takojnë Allahut azza wa jall. Salavatat, paqet, bekimet e tij qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, mbi shokët dhe gjithë ata që ndjekin këtë rrugë deri në ditën e fundit të kësaj bote. Po takojmë edhe sot me lejen e Allahut azza wa jall duke kërkuar ndihmën prej tij, që ai të na jap sukses dhe të na ndihmon në trajtimin e temave që po i shtjellojmë këtu së bashku, dhe lutem Allahun xhallahu ala që të jenë këto tema të begatshme, të bekuara për neve në dunja dhe në ahiret. Po vazhdojmë edhe sot, si zakonisht, me temën tonë që kemi filluar të trajtojmë që kohë më parë, ku jemi duke folur dhe duke trajtuar emrat e bukur të Allahut azza wa jall. Kemi folur në takimin e kaluar për një emër të bukur të Allahut azza wa jall dhe kemi folur për reflektimin e tij në jetën tonë të përditshme. Dhe madhërimi i Allahut azza wa jall dhe njohja se Allahu xhalla xhelalu është më madhështori, më madhori, është një projekt i rëndësishëm për muslimanët në kësaj bote. Dhe padyshim se reflektimet e kësaj janë, sikur që e kemi përmend, shumë dimensionale në jetën e çdo muslimani. Prandaj ato pike që i kemi marrë, se si madhrohet Allahu azza wa jall, si ta instalojmë madhërimin e Allahut te bareke ve teala në zemrën tonë, nuk duhet të jetë një ders i kaluar, por duhet të jetë një angazhim i jonë i vazhdueshëm që ne synojmë përmes tij që me zemrën tonë, që është vendi i madhërimit, ta madhërojmë Allahun azza wa jall. Dhe padyshim se shumë mangësi që i kemi në raport me Allahun xhallahu ala burojnë nga mangësia e këtij madhërimi. Po të ishte zemra e shoqëruar dhe e mbushur me madhërim të Allahut xhallahu ala, padyshim se ky madhërim do të shtrinte pushtetin e tij edhe në shumë aspekte të jetës tonë. Si plotësimi i asaj që kemi folur takimin e kaluar, sot me lejen e Allahut xhallahu ala do të vazhdojmë një emër tjetër, i cili nëse kombinohet me emrin e Allahut El Azim, padyshim se do të rezulton me një përmirësim të dukshëm në rrafshin e besimin te Allahu xhallahu ala dhe praktikave të përgjithshme që një musliman duhet ta zbukurojë jetën e tij me to, qoftë në raport me Allahun xhallahu ala apo qoftë në raport me njerëzit. Nga se sikur që e kemi përmendur dhe ndëruar, është e kërkuar nga ne që të përmirësohemi. Është e kërkuar nga ne që të jemi më të mirë. Dhe ky proces i këtij përmirësimi për neve është i vazhdueshëm. Është një proces që nuk ndalet kurrë. Nga se vetë natyra e njeriu të kërkon që njeriu gjithmonë të rrinë vetit gati. Ose duke përmirësuar vetën e tij në kuptim të asaj që çdo ditë të flak, të largon veset e këqija, ose përmirësimin në kupton që atë të mirë që e ka vazhdimisht ta ruan dhe ta përmirëson cilëtetin e saj. Prandaj në këto dy kahje, në këto dy drejtime ecë vazhdimisht përmirësimi i një muslimani. Dhe përderisa është kështu, kuptohet se ky përmirësim është një proces i vazhdueshëm, nuk ndalet kurrë, nga se asnjëherë nuk mund të themi se të gjitha aspektet e errta apo të gjitha veprat e këqija janë bërë inekzistente në raport me ne. S'kena kurrë të keqena. Kështu s'u themi kurrë, nga se sa mendojmë se është kështu, vetë mendimi është një mendim i keq. E lëre më që sa kanë mbet nga të këqijat. Dhe gjithashtu në anën tjetër, asnjëherë nuk mund të themi se një punë që e kemi bën raport me Allahun xhallahu ala, qoftë besim apo që vepër, nuk mund të themi kurrë se ky është kulmi i cilëtetit të kësaj vepre. Asnjëherë. Por gjithmonë mbetet një hapësirë e rezervuar për ta shtuar cilëtetin e kësaj vepre. Prandaj në këto dy rrafshe besimtari gjithmonë është i sfiduar dhe gjithmonë duhet të motivohet me motive të mjaftueshme për të vazhduar me tutje. Prandaj nuk ka motiv më i mirë, nuk ka shtyc më efikas për një musliman, nuk ka gjithashtu mjet më efikas për të përmirësuar në të dy rrafshet se sa njohja e Allahut azza wa jall. Prandaj njohja e Allahut te barekuta, sikur se kemi përmend, është me të vërtet një, po them kështu kushtimisht, një mjet shumë i rëndësishëm për të përmirësuar jetën tonë. Prandaj për aq sa ne i kushtojmë vëmendje kësaj teme, për aq sa ne këto kuptime që po i marrëm
të emrave të Allah xhallahu ala, të ndikimit të këtij emri në jetën tonë të përditshme. Për aq të gjitha këto i marrim, vallahi për aq do të përmirësohet jeta jonë. Për aq do të dëshmojmë për Allahut azza xhall se ne me të vërtetë dëshirojmë të jemi më të mirë. Ne me të vërtetë dëshirojmë të përmirësohemi. Dhe për sa ne tregojmë neglizhent dhe të pa interesuar për ballë të mësimeve, atëherë pa dyshim se për aq do ta mungon edhe për krahi Allah xhallahu ala dhe rrjedhimisht nga kjo dëshmia për Allah xhallahu ala se ne me të vërtetë dëshirojmë me qenë të mirë. Ju kujtohet se e kam përmend edhe disa herë dallimin mes asaj që dikush ka dëshirë të jetë më mirë edhe mes asaj që dikush e ka breng dhe e ka dert të jetë më mirë. Dëshirë për me në gjenet kanë shumë njerëz. Mirë pa e nuk të i kalon të qenërit një qef, i cilin qofë se realizohet, bajegi puna mirë bëhet. Mirë pa edhe në qësë nuk bëhet, nuk i bën shumë për shtypin e në kësaj bote. Ky person dhe tjetri që në mëngjes ngritet dhe gjatë tërë ditës dhe gjithashtu natën kur bjen me flet, e shoqëron vazhdimisht brenga, sa thua vallë, a është Allah i kënaqur me mua. E shoqëron vazhdimisht brenga, sa thua vallë, sot a jam një hap përpara xhenetit apo shkova pak më rapa. Ai me këtë breng bjen me flet, me këtë breng jeton, ai me këtë breng han dhe me këtë breng pin, ai me këtë breng blen dhe me këtë breng shet, me këtë breng rrin me njerëz, shoqërohet, ndërsa kjo breng nuk i ndahet kurrë për zemrën e tij. Padyshim se kjo është tjetër tërësisht nga ai i pari. Prandaj për të na ushëndruar në breng, kjo dëshirë për në përshëndru në dert kënaësia Allah xhallahu ala, nuk mund të mbajmë të frest këtë breng pa njohin Allah të xhall. Se vetëm njohi Allah xhallahu ala i qëtë fshesht metët e tua. Asë kush tjetër. Prandaj, sikur që e kam përmend dietarët, për aq sa njeriu e njeh Allah xhallahu ala, sa është i dishëm, për aq e kupton sa është ky i padishëm. Apo? Për aq sa kupton sa është Allah xhallahu ala bujar, për aq që kupton sa ne meritojmë dënimin atë. Për aq që kupton sa Allah është falës, për aq që kupton sa është vetëm mëkatar. Prandaj nuk mundemi që të shfaqim realisht tmetat tona dhe ngecjet tona dhe mëkatet tona përveç se në hijen e njohjes së Allahu xhalla xhelaluhu. Pra duhet që gjitha këto të marrim me vetëm një përgjegjësi të madhe dhe këto pika që dietarët i kanë përmend të na shërbejnë si një hartë që ne orientohemi përmes saj në jetën e kësaj bote. Dhe nuk dim të orientojmë në asnjë ndryshe. Na bëhet kjo harta e vetëm orientuese në jetën e kësaj bote. Do të thotë, nuk dim të jetojmë pa Allahun xhallahu ala, nuk dim të orientohemi pa njohjen e Allahut xhallahu ala, nuk dim të ecim pa të. Të mësojmë me të vërtetë që ta ndim për së afërmi varfshmërinë e madhe dhe të skajshme dhe të pa alternativë që kemi ndaj Allahut xhallahu. E kjo është çështje me të vërtetë madhore dhe nuk është thjesht kështu vetëm të kuptohet, por duhet që njeriu vazhdimisht ta troket zemrën e me këto kuptime që të bëhen banor i vazhdueshëm i zemrës së tij e që pastaj këto të bëjnë ndryshimet e duhura në jetën e besimtarit. Prandaj edhe emri radhës me lejen e Allah xhallahu ala ka këtë rol e ka. Dhe detyra e tij është që kështu të na përmirëson. Detyra e tij është që në këtë drejtim të na shtyn dhe të thih përmirësimit të vazhdueshëm, të cilën e synojmë për aq sa Allah xhallahu ala na ka pa fatin e kësaj bote. Dhe e mira e tërë kësaj, krahas shumë mirave tjera që i ka, është se në qoftë se ne i vendosim këmbët seriozisht në rrugën e përmirësimit dhe fillojmë të marrim hapat e parë drejt, duke i dëshmuar Allahu xhallahu ala sinqerisht brengën tonë për të përmirësuar, brengën tonë për të qenë më të mirë, brengën tonë për të arritur kënaqësinë Allahu xhallahu ala. I kemi vendosur këmbët në këtë rrugë dhe kemi filluar hapat e parë. Pastaj nuk të bëndam se pas cilët hap të vjen vdekja. Nga se pjesën e mbetur të pa përmbyllu ti procesi e përmbyllë Allah xhallahu ala me rahmetin e tij. Dhe kjo është e mira tërë kësaj. Mirë po, me çka do të përmbyllet pjesa e mbetur, ajo e mangëta e këtij procesi, nëse në esencë nuk është filluar hiç ky proces. Po them kështu, nuk është filluar si duhet, nuk është duke shkuar binarëve të tij. Prandaj është një rahmet pe Allahu xhalla xhelaluhu që na mundson që ne me të vërtetë të njihim me këto kuptime dhe që të fillojmë procesin e përmirësimit tonë në drejtim të duhur, e që pastaj padyshim se do të mbetet hapësirë e paplotësuar, nga se nuk kemi jetëna sa duhet me qenë të mirë. Nuk kemi jetëna sa duhet me u përmirësu. Nuk kemi na kështu jetë. Prandaj për atë pjesë të mbetur, të paplotësuar,
shpresojmë që Allahu xhallahu ala të na plotëson me mëshirën e tij dhe me bujarinë e tij dhe me mirësinë e tij, por vetëm atë kur ne e kemi bërë hapin e parë. Emri i radhës që sot do të flasim për të është emri Allahu xhallahu ala El-Wadud. El-Wadud është një emër i Allahu xhallahu ala i cili padyshim përmban në vetën e tij kuptime shumë të rëndësishme. Dhe ajo që e bën këtë pjesë edhe më të rëndësishme është se në këtë kohë të joshjeve të shumta, në këtë kohë të zhvendosjeve të vazhdueshme, në këtë kohë të epsheve të ndryshme, besimtar i duhet që të jetë afër këtij emri, të strehohet në hijen e këtij emri nga dielli i madh i epsheve të ndryshme që kanë kapluar shumicën e njerëzve. Al-Wadud, Al-Wud në gjuhën arabe i thonë dashurisë, ose kur dikën e dën, apo përdoret kjo fjalë yawadduhu, diçka kur ti dëshiron, kur diçka e dën, kur diçka jep krejt çka ki nga vetja jote për të arritur dita ai që ti e dën. Ky emër është përmend në Kur'an 2 herë dhe mjafton subhanallahu me e meditu kombinimin e këtij emri, me çfarë emri ka ardhur për ta kuptuar drejt atë çka Allahu xhallahu ala dëshiron të na përcjell përmes pohimit të këtij emri. Emri i Allahut El-Wadud është përmend në surën Hud në ajetin 9 edhe është përmend në surën Al-Buruj në ajetin 14. Në surën Hud në ajetin 9 Allahu xhallahu ala përcjell fjalët e pejgamberit të tij Hudit alayhis salam drejtuar popullit të tij duke thënë wastaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi inna rabbi rahimun wadud. Kërkoni falje nga Allahu xhallahu ala dhe pendohuni tek ai, nga sa i më të vërtet është Rahim, kemi mësuar çka është Rahim, apo i mëshirshëm dhe është Wadud. Wadud tash e mësojmë çka është në raport me Allahun xhallahu ala. Mirë, po shikoni ka ardhur në kontekst të kërkimit të faljes, të pendimit dhe kthimit tek Allahu xhallahu ala. Dhe gjithashtu vendi i dytë që ka ardhur i përmendur ky emri Allahu xhallahu ala është sikur e përmendur në surën Al-Buruj në ajetin 14 ku Allahu xhallahu ala thotë innahu huwa yubdi'u wa yu'id wa huwa al-ghafurul wadud. Yubdi'u wa yu'id është ai që fillon krijimin dhe e rikthen përsëri, e ringjall njërin. Wa huwa al-ghafurul wadud. Dhe ai është që fal shumë dhe është wadud. Andaj wadud, ky emri i Allahut azza xal ka ardhur i kombinuar në Kur'an me emrin Ar-Rahim, që është simbol i mëshirës, dhe ka ardhur i kombinuar me emri Allahut El-Ghafur, apo që është i tëri, i mbushur me kuptimet e faljes së robëve të tij. Çfarë kuptimi ka emri Allahut El-Wadud në raport me Allahun azza xal? Nga se në kuptimin gjuhësor të është përmban vetë ti kuptimet të dashurisë, kuptimet të diçkafe që dikush e dën dikën ose dën diçka. Përdoret kjo fjalë, sikurse hub edhe wud janë shprehje të njëjta, të ngjashme mes vete. Nëse në raport me Allahun xhallahu ala, dietarët i kanë përmend 2 kuptime, eventualisht 3 kuptime. Çka nuk kupton 2 ose 3 kuptime? Kur Allahu thot ai është wadud, që ka ardhur në formën do të thotë faul në gjuhën arabe, wadud ose e ka kuptimin fa'il, apo është një emër aktiv. Wadun do të thotë që Allahu xhallahu ala është ai që i don robët e tij apo. El-Wadud, emri Allahut El-Wadud në raport me Allahun xhallahu ala është ai i cili i don robërit e tij. I don ata që e ndëgjojnë atë, i don ata që i nështrojnë atij, i don ata që besojnë atë, i don Allahu xhallahu ala ata të cilët i porulin Allahu xhallahu ala, ata që largohen nga ndalesat e Allahut, ai i don të gjithë ata. Dhe dashuria e Allahu xhallahu ala ndaj robëve të tij është dashuri e posaçme që nuk i ngjan askush Allahu xhallahu në këtë drejtim. Pra nuk mundesh me krahasu, as nuk guxon bëjmë krahasime sikurse me asnjë cilësi tjetër. Se çysh do të Allahu xhallahu ala. As çysh na don dikush për njerëzve, as çysh na don prind ton, të afërmit ton, s'mund më bëj krahasime, nga se lejse kemi thli shej. Nuk është i ngjashëm me të askush. Allahu xhallahu ala kur e don dikën, e don në mënyrë specifike, në mënyrë të posaçme, sikur që i takon Allahu xhallahu xhelaluhu. Dhe mjafton kjo një
kuptimi i posaçëm që del nga emri Allahut El-Wadud. Andaj për shembull njëri sa i bën përshtypje dhe sa është për të interesant dhe sa është për të me rëndësi që dikush me e dasht. Apo dikush me e dasht. Tash paramendë kur ky dikush që po don është Allahu xhallahu ala i cili don mirë të posaçme, askush nuk don si ai. Dhe gjitha këto na i nxjerrim nga emri i tij El-Wadud. Nga se përndryshe nuk guxojmë t'ia pohojmë Allahu xhallahu ala ndonjë emër apo ndonjë cilësi që ai se ka thonë. Por përderisa ai ka thonë unë jam El-Wadud, ne lirshëm tash mund të themi se Allahu xhallahu ala i takon cilësia dashurisë dhe ai don robët e tij sikurse i takon atij. Dhe kjo që përmend atash e ka një reflektim interesant kur flasim tek ndikimet, tek pohimi i asaj se Allahu xhallahu ala i don robët e vet. Nga se nuk po themi i mshiran, nga se mshira është diçka tjetër, ndërsa dashuria është diçka tjetër. Falja është diçka tjetër dhe kënaqësia është diçka tjetër, e dashuria është tërësisht diçka tjetër. Prandaj Allahu xhallahu ala është i kënaqur në robët e tij, po Allahu xhallahu ala i fal robët e tij, Allahu xhallahu ala i mëshiron robët e tij, por edhe Allahu xhallahu ala i don robët e tij. Dhe dashuria e tij nuk është një sikurse mëshira e tij. Dashuria e tij nuk është një sikurse falja e tij. Është cilësi e posaçme specifike e Allahu xhallahu ala që ai me të i përfshin një kategori të caktuar të robëve të tij. Prandaj kuptimi i parë i emrit të Allahu xhallahu ala El-Wadud është ai i cili i don robët e tij. Dhe vallahi mjafton kjo nder dhe kënaqësi për neve dhe gëzim i madh që Allah na e ka qenë këtë der, duke na thënë se ka mundësi Allahu më ju dashur atë. Po, është për neve nder kur Allahu thotë dhe është për neve ngushëllim i madh dhe për neve është mirësi e madhe kur Allahu xhalla xhelalu thotë se unë u afal juve. Sa është kjo nevojë për neve? Wallahi kemi nevojë për falën e tij, më tepër se për ushqimin dhe për pijen. Ka çfarë kuptimi ka ushqimi dhe pija nëse Allahu s'na fal? Kemi nevojë më tepër për faljen sesa për ushqimin dhe pijen. Mirë po. Kur Allahu xhallahu ala thot krahas ose se unë ju fali dhe unë ju begatoj. Krahas dhe se thot unë edhe ju du juve, mundësia që na ka Allahu xhallahu për me darë kanë për robëve, wallahi duhet të jetë sikur thotë Ibn Qayyim rahimullah, një mejdan ku garojnë çto garuset. Çto duhet më ushty. Çto duhet me qenë pjesa më e këndshme e jetës tonë, ku ne këtu garojmë për ta fituar këtë nder të madh, nga sa Allahu xhallahu ala e ka hap mundsinë për të përfituar dikush nga dashuria e tij. Nga sa i po unë ju du. Ka leju Allahu xhallahu ala për vetën e tij çaj me dash dikën. Dhe mundësia që e ka bërë Allahu xhallahu ala që me përfitu dikush nga dashuria e tij, mendoj se duhet me qenë qëllimi shumë i lartë dhe final i jetës së çdo kujt për neve. Kuptimi i dytë i emrit Allahut El-Wadud është tash në anën tjetër. E para ishte El-Wadud, ai që i don robët e tij. Mirë po edhe kuptimi i dytë i emrit Allahut El-Wadud është ai i cili u amundson robëve të tij me dash. Nga se nuk është thjesht me dash Allahu xhallahu xhelalu, po flas dashuri të pranueshme tek Allahu xhallahu ala, jo dashuri deklarative, jo dashuri reklamash, jo dashuri prononcimesh, jo dashuri boshe, zbrast. Kësaj dashurie s'na bën përshtypje. Dashuria zbrast nga dëshmia, nga praktika, dashuria zbrast nga realiteti, por dashuri e vërtet. Prandaj robët e Allahu xhallahu ala që kanë kuptuar drejt besimin e Allahu xhallahu ala, i janë gëzu shumë këtij realiteti që Allahu xhallahu ala u ka jap leje zemrës tyre me dash Allahu xhallahu ala. Nga se kjo është begatin veti. Apo kjo është begatin veti. Nga se çka është realiteti i dashurisë e Allahu xhallahu ala? Sikurse do të marrim pjesë tek ndikimet. Realiteti i dashurisë e Allahut është që Allahu xhallahu ala ato çka ti e don me ta bu Allahu të urrejtën për shkak se Allahu e urren. Shiko këtë ndryshim brendshëm, nuk është me kur kushtun e bën këtë. Nisan që ti e don, me fillu tash dal nga dal, më u shndru në të urrejtën për shkak dikujt, shtiresh këtë bëhet në kësaj bote. Ti mund të shtiresh, apo para dikujt se kështu nuk po e don, e ke lënë, s'është ashtu. Mirë, po rënd tek këto dashuri është vështirë me i shkul nga zemra. Nëse kanë zënë rënd fell në zemër.
E para Allahu xhallahu ala nuk ka shtirje, nga sa i pranon me sinqeritet. Prandaj kur Allahu xhallahu ala ta mundson që ta urresh nga dashuria të transformohet në urrëtie, ajo që dje e ke dasht, për shkak se Allahu po e don, vallahi kjo është një begati e madhe që Allah të ka begatuar me të. Të ka dhënë leje me e dasht Allahu xhallahu xhelalu. Dhe gjithashtu ato që dje e ke urrëti, e ke pas vështirë, e ke pas të hidhur me gëlltit, ta bën Allahu xhallahu sot nga ushqimet më të ëmbla, më të mira. Apo kush e ka bë këtë? Nuk mund ti me fuqinë tënde këtë me bë. Sa njerëz ka për shembull që 30 vjet ka, 20 vjet ka, për shembull, qohet në ora 6 mëngjes me shku në punë. Ai nuk mungon në punë asnjëherë, ai qohet gjithë me shku në punë. Mirë po, sa qohet e urren këtë ngritje. Që 20 vjet s'ka mujt hala me nis me dasht me shku në sabah në punë. Ai praktikisht e bën këtë, mirë po jo me dashuri. Nëse një musliman i cili qohet me fal sabah në kohë vet, apo jo vetëm që ka dëshirë kur qohet dhe e don këtë ngritje për Allahun xhallahu ala, por me bë me i ndodh ndonjëherë, me i dalë sa gjumë e kalin dielli, kjo mund të jetë ngritje ndoshta më e pa dëshirueshme për të hapta. Për çfarë arsye? Kush e ka bërë këtë tash me dallu pi tjetrit? Pse të ka leju me e dasht. E kur të ka leju Allahu xhallahu ala ti me e dasht atë, ka bërë që tash me ndryshuar edhe raportet përballë së gjërave të caktuara, përballë atyre që i ke urrejt ose përballë atyre që ti i ke dasht. Prandaj gjitha këtu arrin me emrin Allahu xhallahu ala al-Wadud. Kur Allah na lemon se është al-Wadud, ky është gëzimi jon. Nga se na jap një shpresë të madhe, pas ka mundësi me dash Zotin atë. Ose ka pas mundësi këtë derë me e mbyll. Allahu xhallahu ala, si jap leje me dash. Sikurse e ka mbyll derën e të pamrit. A shihet Allahu azza xhall? Allahu xhallahu ala mundet më u pa. Nga se kena me pa në ahiret. Me po në dunja e ka mbyll këtë derë, s'ka me pa kurkush. Andaj ka dyrë që Allahu xhallahu ala i ka mbyll. E që në kohë caktuara ka mundësi hap. Prandaj Allahu xhallahu ala azbrat tan kohën që në dunjas, ja. Në kohë caktuar me zbrat dhe thrat, jo gjithmonë. Pra me kuptu se ka disa dyrë që në raport me Allahun xhallahu janë mbyllura, sa në dunja, sikur se është të pamurit e Allahut azza xhall, është e pamundshme me pa Allahun xhallahu në dunja. Askush s'ka mundësi me pa. As pejgamberi të Allahut xhallahu as kush tjetër. Dësa realisht ekziston mundësia me pa, apo mirë po e ka mbyll këtë mundësi. Për ta kuptuar se nuk është thjesht hapja e derës, apo një veprim i thjesht normal ka ndodhur. Jo, kur ta ka hap derën me dasht, ka mujtë dhe këtë dirë me mbyllë. Atëra, para mëna, so fështiri këshumë pas me adhuru pa na mundësu me e dasht. Apo, s'ki qare pa adhuru, obligime ki, ama nuk i lenë zemrës me e dasht. Me e dasht obligimin dhe ti, me e dasht adhurimin dhe ti. Apo, qëka na ka shmotivua tërë me adhuru Allah në gjellë vala? Kështë me qenë shumë fështirë. Nga se njëri në esens, ka problem me nefës në vetë. Ka problem me shumë rrethana që jeton jetën e tij. Mos me qenë dashuria ndaj Allahut xhallahu ala, vërtet do të flakëshin shumë epshe, vërtet do të flakëshin shumë probleme. Prandaj duhet të them të ndëruar se al-Wadud, ku na ka hap derën e mundësisë me e dasht që përmes dashurisë ndaj tij me jes përpara, duhet ta kuptojmë këtë si një nder të madh që Allahu na ka dhënë. Dhe këtë e përjetojmë përmes emrit të tij al-Wadud. Dhe gjithashtu prej kuptimeve të emrit të al-Wadud që nuk del jashtë në dyjave, por mirë është me e veçu për ta kuptuar dhe më mirë ato që thamë më herët është se Allahu xhalla xhelaluhu është al-Wadud dhe ai duke qenë i tillë që i don robët e tij dhe duke qenë që u mundson robëve të tij me dasht, Allahu subhanahu wa taala me begatitë e tij, me mirësitë e tij që i del mbi robët e tij, vazhdimisht Allahu xhalla xhelaluhu afrohet me dashurinë ndaj robëve të tij. Prandaj çdo mirësi që Allahu ta dërgon, çdo begati që Allahu ta jap, çdo sherr që Allahu trun pe ti, a din si dush me kuptu? Si një sinjal dhe si një mesazh që Allahu po ta dërgon duke thënë se unë po du me kon mirë me ty. Unë po du ty me dash, që ata po du me të dhonë shtapta. Andaj ulemat kanë yatawaddadu ila ibadihi bi ihsanihi. Yatawaddad është kur ti Allahu të ka shembull më i lartë, apo për ta kuptuar ti thjesht,
kur ti do me pas punë mirë me dikon apo, edhe i çon hedije, i bën mirë, nëse ka nevojë për diçka, shkon ja kryen çat punë, apo pse ki qef çat njëri me dasht. Ki qef me çat njëri me kon mirë apo. Tash këto veprime që ti i bën përballë ti për ta fituar dashurinë e ti në part me Allahun xhallahu ala janë sikur si takon Allahu xhallahu ala, po dyshim se Allah s'ka nevojë për neve. Mirë, po për mirësinë ton ai na afrohet neve për më na dash neve apo. Për të mirën ton, jo pse ne atij i duhemi apo. Dhe gjithashtu Allahu xhallahu ala ka mundsuar që robërit e tij ta fitojnë dashurinë e tij dal nga dal duke i ofruar atij me disa punë caktuar apo. Andaj na bëjmë namaz i ka zëmë Allahu xhallahu ala, edhe pse para kësaj kena bëu diçka që bie ndesh me dashurinë e tij apo. Kur e fal namazin i themi Allahu xhallahu ala, ajo e para nuk është esenca. Kjo është esenca. Kjo vepër që tash po bëj e që kjo është ajo që du me kon me ty në ja Rab. Unë du ty me dasht. Prandaj edhe kjo është një kuptim i rëndësishëm që del nga emri Allahu xhallahu ala el-Wadud. Prandaj Allahu xhallahu ala thot innal ladina amanu surën Maryam, surën në ajetin 96, innal ladina amanu wa amilus salihati se yaj'alu lahumur rahmanu wudda. Ata të cilët kanë besuar dhe kanë bërë vepra të mira, Allahu xhallahu ala se yaj'alu lahumur rahmanu wudda. I gjithëmshirshmi ai që është Ar-Rahman do të mundson aty në wud, pe fjalës wud el-Wadud. Çka wud? Do të mundson Allahu xhallahu ala që edhe ata ai me i dasht, me i shpërbly, me koni kënaqur me ta, për shkak të besimit dhe punëve të mira, por do t'ju mundson atyre gjithashtu që përmes besimit dhe punëve të mira të arrijnë ata dashurinë Allahu xhallahu xhelaluhu. Andaj këtu janë disa pikuptimeve që dietarët i kanë përmend në lidhje me emrin Allahu xhallahu xhelaluhu el-Wadud. Dhe sikur se thash, ky emër është përmend 2 herë në Kur'an dhe mjafton që një herë më u përmend edhe me qenë një përgëzim i madh për neve që na jipen shenja të qarta se porta përmes së cilës mund të futemi tek dashuria e Allahu xhallahu ala është e hapur që nga dynjaja apo. Që nga këto çdo ditë kjo portë është e hapur, nuk mbyllet kurrë. Deri në Qiyame nuk mbyllet mundësia që njerëzit të futen tek dashuria e Allahu xhallahu xhelalu. Dhe mendoj se kush e ka kuptuar drejt dhe kush e ndjen peshën e besimit në zemrën e tij, wallahi e mendoj se kjo nuk duhet të kalon bashkë ashtu thjesht. Ky lajm kaq i mirë që po e ndëgjojmë, nuk duhet kaq thjesht të kalon. Po ky lajm të përbën një nga lajmet më të gëzueshme në jetën tonë apo. Ka lajme në jetën tonë që kur i ndëgjojmë, shumë na bën përshtypje. Na motivojnë shumë, na japin me të vërtet stimulim, motivim përpara, na hapin horizonte shpresave të shumta. Dhe mendoj se kur Allahu thot o rob të mi, un kam vendosur që derën dhe portën e dashurisë time ta lë hapur që nga dunjaja. Nëse mund të dashuria e hapur nga ahireti, kur shpërblen, kur e dëshmon se e kum burë mirë, e tash piç tash po të kallë që po du. Sikur se tash të pamurit, mirë po na e ka hap këtë derë duke qenë këtë dunja. Sikur se ka njëri pej selefit, nuk është çudi unë me dash Allahun xhallahu ala, nga thonë jam i varfër dhe me nevojë. Po çudi është ai më thonë që unë du ty që ai s'ka nevojë për mua këtë. Për na me dash Allahun xhallahu ala nuk është ne arrit me madhe më thonë, se na kanë nevojë për të. Nëse Allahu nuk e don kënd këna me dash. Apo na kem nevojë të vazhdueshme, të pazavendosur për Allahun xhallahu xhelalu. Prandaj mirësit e Allahu xhallahu derdhën mbi ne vazhdimisht pa ndërprer. Nuk ka ku, as moment, as qast, që ne e kalojmë në kësaj bote, e që nuk kemi në prekje me ndonjë begati të Allahu xhallahu. E pa mundshme, madje me shumë begati. O in ta'uddu ni'mat Allahi la tuhsuha. Madje nëse tentoni me numëru këtë begati, s'keni mundësi. A mundesh mbrana 1 minuti? Me numër begati që ty i thith për Allah për 1 minutë nuk mundesh korrapta. Në sa janë ato? Shumë të janë ato. Nuk mundesh ti me ditë sa begatini duke e konsumuar, duke shuzu mbrana 60 sekonda vapta. Parna sa begatia vjen. Edhe kur Allah nuk të harran. Kur Allah nuk të lën. Por ato që ka të ka premtu se ta jap, se në këtë botë ta jap.
Prandaj këto begatit shumëta që Allahu xhallahu ala na I dërgon, dhe këto mirësi shumëta që Allahu xhallahu ala na I jep, padyshim se të gjitha këto japim me kuptu se sa kemi nevojë na për të. Prandaj edhe përballë kësaj nevoje, dhe përballë kësaj varfshmërie, dhe përballë këtyre begative, na më e dashur është shumë normale. Nuk është në arritme specifike, çka kanë zbulu nëse Allahun pedojmë. S'është këtë diçka. Mirë po, mundësia që Allahu na ka dhënë që ai më na dash neve. Dhe si pasojë e kësaj dashurie, tash na ta dojmë pak më ndryshe se herën e parë, e kjo është sekreti I tërë kësaj që po flasim për të. Që ata të parë tonë e kanë kuptuar drejt dhe e kanë konsideruar një qëllim shumë të lartë që kanë garuar në drejtim të tij për të fituar dashurinë e Allahut subhanahu wa taala. Së qoftë, kjo është sa I përket, domethënë, dashurisë ndaj Allahut xhallahu ala, kuptimin e thotë el-wadud. Ndërsa tash po bartemi tek pjesa e dytë e kësaj ligjërate që ka të bëjë me ndikimet e këtij emri të përditshme. Ndikimet e emrit të Allahut el-wadud, dhe ndëruar në jetën tonë të përditshme, vallahi janë të shumta. Mirë po. Unë dëshoj që ne të fokusohemi në disa prej tyre dhe fokusin të jetë me të vërtet me një koncentrim maksimal, nuk po them veç duke ndëgjuar sot, por me koncentrim maksimal edhe gjatë ditëve në vijim që të mundohemi me të vërtet këto kuptime t'i bëjmë pjesë përbërëse të qenjes tonë. Kur themi se Allahu xhalla xhelaluhu ka hap mundësinë për me e dashur. Sot njët në kësaj bote, për shembull, kur dëshiron dikush me u punësu dikun punë. Dhe punësimi aty është me të vërtet me lavërdi shumë të madhe. Qoftë me për të hyrat, qoftë për benefitet, qoftë për natyrën e punës, qoftë për të ardhmen, qoftë për çka dush, është me lavërdi shumë të madhe. Dhe kohë po prat njëri që kjo firmë t'i hap dyert e punësimit. Dhe në moment shpallët hapja e mundësit për punësim. Sësli për njerëzve I cili dënë mu punësu në atë fabrikë, dënë mu punësu në atë firmë, prestigjioze, me lavërdit shumë do që po du më thonë. Pritin e hape së kësaj portet punësimit, e bën duke u pregadit me dokumentacion të kërkuar vazhdimisht dhe duke nejt në gjendje gatishmërie që si të hapet me njerëz I gatshëm me dorëzu, apo kur të hapet porta tek atëherë fillon me mbledh dokumentacionin. Ai një që ka kuptuar drejt se sa më rëndësishme me punësu, ai një domethënë dihet se pe kur fillon mbledhja e dokumentacionit. Madje edhe ato që nuk është hiç e kërkuar, thotë le gjinde që të hapten. Ata fare se kërkojnë, thotë le gjinde që të. Çu na e bëjmë në kësaj bote apo? Qoftë kur dona me konkurum punësim dikun, qoftë në tender me marr dikun, qoftë në ofertë me bë dikun, çka do dojmë me bën këtë botë, me arrit diçka, ne përgatitemi dhe si të hapet mundësia, jemi të gatshëm që të konkurrojmë. Mirë, nëse për neve shumë rëndësi, që Allahu xhallahu ala na thot neve se u kom jap mundësinë me fitu dashurinë time. Unë më u dash ju apo. A dini çka do të thonë Allahu më dash Allahu? Allahu kur dën, një rab Allahu kur dën, a dini që I tërë kosmosi lëviz, nuk jetë asgjë nuk jetë indiferent, vallahi kjo është madhësur veç me paramenu, s'ka pjesë në kosmos që mbetet indiferente përballë dashurisë së Allahu xhallahu ala ndaj një robi. S'ka kush që se merr vesh se Allahu don këtë rob. Përveç njerëzve në tokë se kjo pjesë e sprovës, por edhe aty në Allahu a bën të qartë në atyra të caktuara ato. Çka po don më qartë se kët? Hadithin e njohur të Xhibrilit. Hadithin e njohur të Muhamedit sallallahu alajhi wasallam ku përmendet se Allahu idha ahabba Allahu abdan. Kur Allahu e don një njeri, çka ndodh atëherë? Kur filoni e don një njeri, çka bëu kia është në punë? Kur gjë më shumë. Kur filoni e don një njeri, apo çka bëhet e shoqënon se lën vet. Kur Allah e don një njeri, kur një njeri don një njeri, çka bëhet? Valla I niman sa të mund. E mo
edhe sa është me rëndësi për neve dikush me adashtë. Ndërsa kur thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam idha habba Allahu abdan, kur Allahu e dan një rab, çka ndodh ashtu? Gjen në rrugë mëjore, apo a nuk smuesh kur? Çka ndodh kur Allahu e dan një rab? Çka ndodh? Ky hadith thot është në Buhari. Buhariu rahimullah këtë hadith e ka përmend tek komenti i ajetit sura Maryam që e më herët. Sa ata që besojnë dhe bëjnë punë mira, Allahu do t'ja u mundson me i dasht. Dhe ata me dasht Allahu xhelalu ala. Edhe për me sqaru Buhariu se a din o robi Allahu çka i bën Allah me dasht, nën këtë ajet e ka thënë këtë hadith. Idha ahabba Allahu abdan, kur Allahu e don një rob, nada Jibril, e thret Jibrilin. S'ka krijes në tokë në qiell më e madh se Jibrili atë. Ati Allah ja ka besu emanetin më të madh që ka pas mundsi dikush të ngarkohet me te. Apo ajo shpallje, më ia dërgu në tokë pejgamberëve ato që Allahu e don dhe ato që Allahu nuk e don. Jibrili është krijesa e vetme e cila i afrohet Allahu xhallahu ala në afërsi të caktuar që nuk mund t'i afrohet askush prej krijesave tjera. Jibrili është krijesa e vetme që Allahu kur don me shpall në një vendim, pëlqet qielli, sikur se ka në hadith, pëlqet qielli dhe të gjitha melaqet bin sejdë nga frika pe Allahu xhallahu ala, i vetmi i cili i lejohet me qëndruan këmbë për me ndëgju kët shpallët Allahu xhallahu ala, kët kumtes të Allahu xhallahu ala është Jibrili. E tash që të Allahu e thret, a është kjo ndryshim i madh? Allahu fillimisht, pastaj pasaj e thret Jibrilin. Allahu tash çka po i shpall Jibrilit? Po jetoni pak me shtat, kjo pak iluzione me hidhni, kjo reale kjo. Wallahi kjo reale, kjo ndodh çdo ditë. Kjo ka mundësi më ndodh tash ashtu ndodh po kia. Ne nuk e dim. Në saban ndodh, në akşam ndodh, çdo ditë ndodh kjo. Kulle yawmin huwa fi sha'n. Sikur se ka thënë sura Rahman, çdo ditë Allahu xhallahu ala e don dikon e urren dikon, e ul dikon e ngrit dikon. Çdo ditë ka kësi lëvizje, ndryshime në kosmos, çdo ditë. Çdo ditë ti mund të bëj pjesë e kësaj. Nada Jibril, e thot Allahu Jibrilin. E pastaj çka bën me Jibrilin? Thot ja Jibril, inni uhibbu fulanan. La ilaha illa Allah. O Jibril, unë e du filonin. Allahu të përmend me emën. Unë e du filonin. Fa uhibba, edhe ti dush me dashur. Atëherë Jibrili e don filonin. Dhe posa të përfundon kjo me Allahun xhallahu ala, kthehet Jibrili dhe thret në 7 palë qiell. Sa krijesë është aty o Zot. Kur ka shku pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në Isra apo dhe Miraj, kur ka shku pejgamberi më thot, nuk ka pas vend në qiell duke shku asa një plumb, kaq, s'ku mund me pa vend që s'ka pas melek i cili nuk ishte në ruku ose në kom ose në sejdë. Paramëna 7 palë qiell, apo që toka veç mrena një qielli s'është kur gjë hiç. Nga se dielli bën pjesë mrena qiellit të parë. Apo ku është toka përballë? Po që kjo meditimi on që duhet me ecë ka çdo me kuptuar madhësinë e kësaj. Toka përballë diellit s'është kur gjë hiç. Ndërsa dielli është pjesë e qiellit të parë. E ku është qielli i parë, ku ka fundin e vllapë? S'dim. Se halon dielli kur s'ka mujt me shku atë. E ku është qielli i dytë, sa është ai i madh atë? E i tretë, e i katërtë, e i pestë, e i gjashtë, e i shtatë, 7 palë qiell. Pejgamberi sa është ngrit qiell më qiell, s'ka gjetë vend sa një plumb që s'kishte melek, i cili nuk i falej Allahut azza xal. Shikoni këtë madhni o Allah. Dhe të gjithë këta tash Allahu alem s'ka numër, numerikisht nuk mund numerikisht këto me zbërthyja në asnjë rast. Apo të gjithë këtu e Jibrili po i thot, o ju banorët e qiellit, të gjithë po nguajnë. Të gjithë tash sa janë? Në të parën e në dytë të gjithë. Inna Allah yuhibbu fulanan fa uhibbuhu. Allahu xhalla xjalaluhu po e don filonin tokë, krejt e keni bash me dasht. Thot fa yuhibbuhu ahlus sama. S'ka krijes në qiell që nuk e don filonin atë. Wallahi me palip Allahu për çit punë veç. Me nejt në kry, ka 24 saat, i shkon pak atë.
A do me qëta me arrit po, rrin kry, 24 ras, s'ka boks, s'ka ushqim, s'ka kure, s'ka qëta, vallahi javlen atë. Javlen! Ma e që ka kërku Allah për neve shumë e thjeshtë, Allah, për të mirën tonë, namazën e ka kërku me falë, me largu për haramit, andaj, subhanallah, kare, dikush thot, hoq, apo më na kallzu për shembull vlerën e kësaj pune, apo më na kallzu për shembull vlerën e mbulesës, më mbulu një motër muslimanave. Me thon, po Allahu dënë, do ku shumë e thjeshtë kjo punë. Po ti a din çka, ti s'mund të arrit kurrë më të madhe një tonë. Arritja më e madhe është Allahu me dasht. Pa e sa hub një njeri musliman i cili nuk e përfil unë Allah xhallahu ala. Sa hub një gru muslimane për çdo ditë vallaj që e vonon mbulesën e saj ose e vonon ndonjë unë të Allah xhallahu, çdo ditë hub mundësi që të kandidohet në këtë listë që Allahu sot thot unë e du filon në vend. Asa Allah do ata shiknurat e tij. Andaj, a nuk duhet më guta me shpejtu me herë, më ngut me herë. Nëse s'kemi ditë sot sa të kryjm këtë obligim dhe Allah xhallahu ala. Kush është për mbulesën mbulohet. Pendohet tek Allah xhallahu. Kush është për namaz, të fillon me herë. Kush e ka ndonjë të dikun tjetër, kush e ka ndonjë herë, heqi me herë që sonte kur Allah e thret Xhibrilin, emnet me kona të japtën. Nga se Allah e ka lidh këtë fitim të dashurisë, thash me gafur, me falje. Andaj rruga që arrin deri tek dashuria Allah xhallahu ala është kur ti thosh Allahut o Zot se kisha pa ditë, kom gabu, m'fal. Kur thosh m'fal, bën tauba, kombinimi i emrit Allahut Gafur me vedut, jep me kuptu se kërkim falja i hap shteg dashurisë dhe Allah xhallahu ala. Përderisa nuk kanë raport mirë me emrin El Gafur, me kërkim falje, si në raport mirë me këtë, është e mbyllur dera, s'është e hapur mirë, shtegu nuk është lirshëm, i qarkullueshëm, apo për depërtu emrit te ky privilegj i madh që Allah më i thon Xhibrilit, s'ka krijesë në qiell, Allah para mëna, s'ka krijesë në qiell që guxon. Madje këtë e bën me dëshirë, me dëshirën e Allah xhallahu ala që nuk e lakon emrin tën. Po kush jena na Allah mu lakoj emrin jon? Apo një herë me një për shembull apo një njeri më i dhon 100 euro sadak dikujt, edhe ato më i bë hajër shumë dikujt, shumë. Edhe mos me met me djum bot pa përmend se fillon sa bujor, po 10 vjet fillon pes mira vapta subhanallahu. Pe disponimi që ka bënëm na smet kush pa na përmend. Edhe kush na ka përmend ato që në faqen e parë livdojnë, në faqen e tretë, e katërt e pestë s'lojnë send keq pa vendos. Çka të bën përshtypje me dash një gazet ose me të përmend një stacion i caktuar televiziv i cili 23 orë e 58 minuta apo është në luftë me Allahun xhallahu ala e 2 minuta të livdon ty jopta. Çka të bën përshtypje kjo jopta? Ndërsa nuk bën përshtypje Xhibrili, ai që ka kontaktuar me Ademin alayhis salam, ai që ka kontaktuar me Nuhin alayhis salam, ai që ka mësuesi këtë pejgamber Xhibrili alayhis salam. Ai që ja ka mësu Muhammedi s.a.s. namazin, ja ka mësu Muhammedi s.a.s. magjerimin, ai që ja ka mësu Muhammedi sallallahu alaihi wasallam krejt dinin ja ka mësu Xhibrili, me lene Allah xhallahu ala. Çaj është mas Allahut i pari që don ty jopta. Çka duhet me u për këtë dashni jopta? Po Allah mos më lën sen, sikur sa thonë tana populli, guri mi guri nëse është nevojë mos më lën, veç me fitu këtë punë atë. Ka njerëz flajn, thonë se s'po ndodh kur gjë ato. Prandaj kur Allahu xhallahu xhelalu thash dhe ndëruar e ka hap mundësinë për me fitu dashurinë e tij, padyshim se këtë e ka bërë me dokumentacion të kërkuar. Prandaj ndikimi i parë i këtij emri do të përditshëm është që ne të shikojmë ta kompletojmë këtë dokumentacion, a thuaj çka po kërkoj ka, që Allahu më na dash. Çka po kërkohet që ta fitojmë dashurinë e Allahu xhallahu xhelalu. Kërkohet sinqeritet ndaj Allahu xhallahu xhelalu. Allahu e don sinqertin. Dhe kërkohet të përcjellim Kur'an të shikojmë se çka don Allahu xhallahu ala. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Po të kallzon Kur'an, unë i du ata që pendohen. E çka po prat pra? Çka po prat? Ai po unë a don me dashnë po, unë e dua ato që pendohet. Krejt çka din në çet moment që je duke e bë, që Allahu të kënaqur, japi fund më herë, pendohet tek Allahu xhallahu ala. Fund që të fillash procedurën e kërkim dashurisë ndaj tij me herë. Të jemi të punësuar la ilaha illallah, me kon punëtor në kopshtin e dashurisë ndaj Allahu xhallahu ala.
Filoni kush është? Ai që Allahu e don valla. Çi kjo është ajo? A ka emër më të mirë që mund dikush më ta njësë që kjo emër? Wallahi nuk ka vëtë. Madje sikur se ka në hadith në Bara ibn Azib radhiyallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një ditë e kanë varrosur një njeri dhe derisa e hodhnin dheun mbi varrin e tij, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kishte një shtak të vogël që shkarraviste me ton tokë, bënte vija të caktuara. Dhe posa e varrosën atë njeri, atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u dha një këshill të madh ashabëve duke qenë tek varrezat dhe u asqëroi në ditën e gjatë udhëtimin e shpirtit pasi të vendoset në dhë. Çka bëhet me ta? Hadithi i gati Bara ibn Azib, një ndër to thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, duke u ngritë se njeri kur të varroset në dhë, trupi i tij në dhë, ndërsa shpirti i tij është ende dikon tjetër. E shpirti i besimtarit shkon duke u ngritë tek Allahu xhallahu ala. Dhe thot pejgamberi alayhi salatu wasallam këtë hadith se sa të kalon ka grupat, ka turmat e melajkeve, pyesin kush është ky që pas ka erën kaq të mirë, kush është ky kaq i bukur që po vjen ka hna. Se ja mëson Allahu xhallahu me një erën e shpirtit mirë. Apo i thonë ai që Allahu e ka dashur, ai që Allahu e ka fal, të me emrat që Allahu ja ka jap. E përmeni me emrat më të bukur, më të mirë që i kanë pas dunia, jo emrat e letrëftimit, pa emrat që Allahu ja ka dhënë ato. Asë është nderë që duke u ngritë tek Allahu xhallahu ala me lajket Allahut me të marrë lakmi, filoni që Allahu e dojke, filoni që Allahu e mëshirojke, filoni që Allahu e falke. Allah, kjo s'ka çmim kjo. Kjo s'ka çmim kjo në botë që njeri e bën për marrit atë. Prandaj kjo është ajo që duhet ta kuptojmë nga emri El-Wadud, apo që mos mbetet qeliz në trupin tonë vallahi që nuk lëviz në këtë drejtim. E Allahu kanë don pra. Nëse ka hap mundësin për me dasht, me njerë ma saj është, kanë, kushaj? Inna Allahu yuhibbu at-tawwabin. Allahu i dhe ata që pendohen. Prandaj, kur të që ka problem, ende nuk është stabil në shtegun e, po them kështu kushtimisht, e 5 kohëve të namazit, hala si rrin, tash pendohet tek Allahu xhallahu ala. Tash, kush ka problem me ndonjë obligim të caktuar ndaj Allahu xhallahu ala, kena problem me ndonjë haram të caktuar, që ende se kena kry këtë problem, jepi fund, pendohet tek Allahu xhallahu ala. Ose po them edhe kështu të vallahi, edhe ta që përmend, qoftë të vllazët, qoftë motrat, kush ende nuk është penduar tek Allahu xhallahu ala për vendosjen e shamis, tash të vendos. Për hir të Allahu xhallahu ala që ti hap vetes rrugë për me dashur Allahu xhallahu ala. Ai po thrat apo don me dash, unë e dua ato që pendohet. Don stacioni ka i cili kalohet tek dashuria Allahu xhallahu ala është me thon Allah, m'fal. M'fal se kum dit, m'fal se kum gabu. Apo lere që don. Po vallahi gëzimi që ka Allahu xhallahu në atë mend ku robi i tij thot m'fal. Apo nuk e kum dit, ka lere bën njërin me bëni gjuna me qëllim, ne udhë ka s'ban kështu. Apo po them me bëni gjuna me qëllim e mu pendu vetë Zoti Allahu xhallahu ala. E pse na kena bollë që po me qëllim, kena bollë pa çka mu pendu. Po them as në gjuna mos e pas njëri. Ka edhe kur nin kët gëzim të madh Allahu për pendim, e shtyn kjo që të bëni gjuna e të penduna vetë të gëzoj se Allahu xhallahu ala shumë po gëzoj kur dikush pendohet. Subhanallahu. Na skemi me bu fals gjuna, se kena bollë origjinal. Apo po them kështu kushtimisht po them. Kur e kupton se sa Allahu i gëzohet, sa hap njëri shteg vetës e tij për ta fituar dashurinë Allahu xhallahu ala, le qoftë se pendohet. Yuhibbul mutatahhirin. Allahu i don ata që pastrohen, apo e pastrojnë zemrën nga zilia, e pastrojnë zemrën nga urrëtia, e pastrojnë zemrën nga lakmia, e pastrojnë zemrën nga mendimi i keq, e pastrojnë syrin nga shikuarit haram, e pastrojnë veshin nga ndëgjuarit haram, e pastrojnë dorën nga të prekurit haram, e pastrojnë tërçën e tyne nga çdo që është e ndyt, nga se çdo haram është i pist. S'ka haram pastër, nga se po të ishte i pastër nuk do të ishte haram. Nga se Allahu xhallahu ala ka thonë për misionin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, "Wa yuhillu lahum at-tayyibat", misioni i Muhamedit cili është që njerëzve t'u bën të lejuar gjërat e mira, të pastërta. "Wa yuharrimu alehimul khaba'ith",
dhe t'ua bën të ndaluar punët e pista, të fleqta të dyta. Krejt çka është haram është e fleqt. Krejt çka është haram është e pist. Krejt çka është haram është e ndyt. Prandaj Allahu xhallahu ala yuhibbul mutatahhirin, ata që janë prek nga ndonjë anë e caktuar e tyre, nga sytë e tyre, nga veshët e tyre, nga diçka, janë prek me diçka nga kjo ndytësirë, edhe duan mu pastru tash, duan me hiq këtë pastërti. Këtë ndytësirë me pastërtinë e imanit dhe pendimit, duan me hiq këtë. Këta Allahu i dënon. Inna Allaha yuhibbul muqsitin. Shiko, Allahu kanë ladën, Allahu i dën ata që janë të drejtë, dojnë me drejtësi. Apo ata që e kanë synim drejtësinë, nuk dojnë për qef. Ky është jemi, ky sër çat bën ky mirë ka. Apo e këto sikon punë me to, ky çat bën keq ka. Këta Allahu i dën kështu këta njerëz. Allahu i dën të drejtit. Ata që e kanë vendosur drejtsinë Allahu xhallahu ala para syve të tyre dhe me të gjykojnë për çdo gjë. Këta Allahu i dën. Allahu xhallahu ala ka shumë të tjera që i dën, që ne duhet të shikojmë çka don Allahu xhallahu ala, çka prish punë. Apo pse nuk e bëjmë një listë apo të asaj çka Allahu don. Qoftë 10 gjëra caktuara. Dhe të mundohemi për shembull për një afat caktuar kohor të përfshimin të gjitha këto që Allahu i don. Të kemi hisën tauba, të kemi hisën pastrim, të kemi hisën drejtësi, të kemi hisën çdo gjë të asaj që Allahu xhallahu ala don. Andaj Allahu i don robët e sinqert. Allahu i don ata që duhen për hir të Allahut azza xal. Apo wajibat mahabbati, Allahu thot, e kam bër obligative. Shikoj, e kam bër obligative dashurinë time për ata që duhen në emrin tim. Andaj kjo duhet me kuptuar se a don dashurinë e Allahut xhallahu ala po. A don me fitu dashurinë e Allahut xhallahu me gjitha vlerët e saj po. Kur e don dikën duhet për Allah. Për hir të Allahu xhallahu xhelaluhu. Andaj ti flakëm gjitha interesat, ti flakëm të gjitha gjërat e caktuara të jahilietit, të ignorancës të kësaj bote, të duhemi për hir të Allahut subhanahu wa taala. Që ta fitojmë dashurinë e Allahu xhallahu xhelaluhu. Dhe gjitha këto Allahu i don. Prandaj duhet të them se ndikimi i parë i këtij emri është që pas ata kemi kuptuar se Allahu xhallahu xhelaluhu e don dikën. Allahu xhallahu na ka lajmëruar lajm shumë të gëzueshëm për neve, se Allahu xhallahu ala don dhe ta mundson me dashur. Hapi i dytë mas këtij lajmi me njerë është të vazhdojmë të plotësojmë dokumentacionin e kërkuar. Madje s'ka gale, edhe në nafile fut aty. Le gjini që aty, mos thyve që aty çka u lyp, veç to i kanë lyp. Apo po ka era thash atje shkon ti, le gjini edhe çika. Nështë duhet. Prandaj sikurse ka një hadith pejgamberi sa hadithi kutsi, hadithi i njohur se ka thon Allahu xhalla xhelaluhu nuk më afrohet robi me diç më dashën të kone sa ato që e kam bërë obligim. Prandaj ajo që duhet fillimisht në nxit, në motivon këtë drejtim është të shikojmë obligimin dhe Allahu që kemi. A e pikrim që duhet. Dhe kjo në kupton dy faza. Faza e parë, a ka ndonjë obligim që s'pa e kryjm me një herë të rizme, Allah të ka obliguar s'pa e kryjm. Allah në ka njerë, kom përmend në së rase, qëditëm, edhe, jo me njerës, po njerë edhe mu qëdit edhe me vetë në vetë. Qysh ka mundësi, për shambull, qysh ka mundësi një njeri, që thotë kam besu në Allah në Gjellewala, edhe ka mundësi që 10 vjetë, që 15 vjetë, që 20 vjetë ka mundësi, i është bërë obligim një punë e caktuar që Allah e ka kërku, edhe Allah e thotë, edhe pak, la ilaha illallah, po 20 sekonda më uvanu është tërë për ne për Allah në Gjellewala. Aj po thëtë, unë e rubi jam për ti e që ta për kërkoj. Edhe me i rezistu këse i thirit Allah në Gjellewala me vite, kjo është munges e besimit. Kjo është munges e dashurisë. Për ndryshe, të kishtë e zënë vend, besimin e Allah në Gjellewala në zemrën tonë, vëllaj. Dashurien dhe Allah në Gjellewala. Apo, na do të ishim gjendje gatishmëri gjithmonë të thimë kështu ka Kurani. Çka thot më herë? Më herë. Shikone Israfilin. Shembull i një përgjigje të shpejt dhe gjendje gatishmërie të vazhdueshme për ta zbatuar dhe respektuar urdhën e Allahut azza xal. Israfili është meleku i autorizuar nga Allahu xhallahu ala për të frikujna surit.
Ai fryn surit, fryrja e parë në kupton çka? Shkatrimin keq ka komet tok. Keq ka kon tok e qiell që Allah xhallahu ka vendosur me shkatru, keq ka më shkatru, kur ai fryn. Pastaj e ngjall Allahu Israfilin përsëri, thot frytash apet, fa idha hum qiyamun yanzurun. Edhe këtë njerëz në çupë i vorrave, duke shikuar çka po ndodh me ta. Duke prit vendimin e Allahut azza xal. Ky Israfili, Allahu xhallahu ala e ka obliguar me i fry surit, i cili Allahu alem kur ndodh. Apo edhe Allahu alem kur e ka autorizuar Allahu xhallahu ala Israfilin me këtë detyrë para se me kriju neve tokën e kështu me radhë. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam thot, dëgjoni të ndëruar, çfarë rab ka Allahu tash? Ti çfarë rab ka Allahu xhallahu ala, tani ti këshir ku je ti me këtë robni. Thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, prej kur e ka ngarku Allahu Israfil me këtë obligim. Apo thot Israfili e mban surin te goja e tij dhe e ka kokën e kthyer nga arshi, shikon vazhdimisht kur po vjen urni që mos dvonohet sa çelem shel syt në fryn me surit apo. Qysh të mundsh me thon Allahu fry surit, ai thot ka me të kafshata te kryni era. S'ka kafshat, s'ka buk, s'ka kurrë. A jam në pritje të urit të Allahu xhallahu ala. Vazhdimisht i kthim ka arshi Allahu xhallahu ala dhe vazhdimisht pret kur Allahu thot tash mos dvonohet asa tarfat ain, asa një qel e mbyll syt që ti nështohet i për urit Allahu xhallahu ala. Çfarë ata që doin Allahu xhallahu ala? Do të dikon për ne vallahi thret që sa vjet krye këtë obligim, që sa tu ka bërë obligim në punë të caktuar, edhe Allah është tim, kur dashuria ndaj Allahu xhallahu ala, kur respekti për te, kur besimi në Allahu xhallahu ala, qysh ka mundësi një që e dën Allahu xhallahu ala me i rezistu ka gjatë kërkesës di pa zbatu. Mos me qenë, se këtë po e them edhe për fund, mos me qenë në rezistimin e urdhit, dhe këtë kom qef me majtë men, dzukush bineva për. Mos me qenë në mos zbatimin e urdhit të Allahut azza wa jall, apo në shkel e ndalesës, asnjë keqe, përveç vonimit në përgjithësinë e Allahut xhallahu ala, do të mjafton të kjo keqe për neve. A kuptuat? S'ka këtu kurgjë, veç je vonu në përgjigje, bëllës të keqe për ty, je vonu ndaj kujt, ndaj atij që s'është me nejt ullën, kur e din sa i ka me thira, pëtën. E lëre më kur të shtot kësa një me keqe me zezë, se kjo mos përgjigje, ka arsi pasoj e qkafit, të ngu armikun tënë edhe armikun e tia, pëtën. Kjo është edhe me keqe pasaj. Nga saj që se kërë një obligim dhe Allah xhallahu ala. Nëse se kanë dëgju Allahun subhanahu wa taala, si është nëshru Allah xhallahu në këtë obligim, çfarë do koftaj? Edhe në vazhdimisht, si dhe shamun me 2-3 obligime, namazi, mbulesa, që të e themelore që duhet me këtë prag me kalu njerë mo. Te kalojmë na si musliman pragun e mos falës namazit. Kjo të merresh me ndodh. Musliman do të me i thirë mi falë 5 vakte. Kjo e pa paramendueshme është, po që në që gjendje në ardhë. Ose mi thonë një muslimane, a dimbe që dush më mbulu, subhanallah. Këtu të kjo prag mu kalu, Allah, balë mu, kalu këtë prag, marë me të punë pak më të mëdhaja. Këtu janë punë shumë mëdhaja, po më të punë që tash, në ta kanë në shkallën e 2, në klasën e 2, në klasën e 3, në klasën e 4, matutit e ecën. Andaj, më meni kur vonohemi ne, veç në vonim është balë e keqe e bëmë. E qëfar të mëmena kur, subhanallah, ti me ditë se për kënje të e vanu urdin, apo për kënje të e refuzu kërkes në Allah xhallahu ala, wallahi nuk të këshik turpi, sa ti e gjallë, në qofë si e vënu 1 orë, për shkak ti e ke refuzu unë Allah xhallahu ala. Wallahi patë. Sa në ka ndodhë, smerë se këna bu një punë, në vënu pa ka thënë. Që e vënis, elhamdulillah njëri, kur pëndohet Allahu e falë, a e merë fund, s'po flasë për falje, s'po flasë për kja, elhamdulillah, Allah ka garantu, kush pëndohet, tabë Allahu alej, Allah e pëndon, i ashëndron këqijat mira, kjo këtë i qka tjetër. Po unë e si rabë, kur të më paramenaj, thëmë, subhanallah, tonë këto vjetë se kënë kujë këtë obligim, kënë kënë akon të ngunë e më lapëtën. Qysh ko mujtë me hangre me pi, qysh mu flejke mu, qysh bëjke vakia une, Allahu xhallahu ala më thirke, e une nga armikun që Allahu xhallahu e ka dëbu për shkak meje pi gjenetit të pëtën. A nuk ka turp kjo? Që kjo turp, vallahi, e përmirësën kualitetin e të ubës.
Pra nga njerë kur i sa njerë zankon dhe thonë hoqë, unë e mboni gjunan të kalu, unë jëmë pëndu, pa petë të bëj. Apo? Qysh mos me bu kora, pëtën? Wallahi, veç paramendo atëherë, veç një herë që i ke bo sa ke që kona, pëtën. Turpin dhe Allah Gjallahu Ala për gjunan që njerë e ke bo, të pengan që me bo në tardhën. A pak që e bëjsh atëherë? A pak marrë rokon atëherë që e bëjsh, veç hala vazhdo me marrë me turpa? A menaj që kjo duhet në turpën. Vënesa jo në këtë drejtim. Sare, subhanallah, janë ngrit emnat e ka Allah Gjallahu Ala që të thiren këta emna, që Allah me i dasht emni unë sekundat lisë. Pse? Pse halas për të përgjigjit e Allah. Sa këna hup? Sa këna hup? Sa ere ka pas mundit në thiret emnis në ashtire, Allah. A sa është balë kjo humbja, edhe ta është hala që hup, edhe për të që ka të kamet, s'kena logari. Kjo është një reflektim vetëm që falem për te, por që ka shumë dimenzione. Dhe mendoj që është shumë i rëndësishëm për neve që ta kuptojmë për të vazhduar më tutje. Çdo qoftë, me kaq po i do fund kësaj pjese të kësaj ligjërate. Allahu Allahu xhallahu ala që na bën nga ata që Allahu i don dhe ata e duan Allahu xhallahu ala dhe bën nga ata që duan në emër të Allahut azza wa jall. Allahu shpëlbej për mendin sallallahu ala Muhammed wa ala alihi wa sahbihi sallam taslimin kathira.